Salam aleykum hocam. Aleyküm selam. Yüpüydü. Kandakti sa... Të themi të olok. Të thëjnë vetë që Kur'an. Nuk e besojnë hadithë, vetëm Kur'anit. Qëpa komentë? Është tiri e vjetër e njerëzve të lajthitur që mendojnë se me këtë thirrje, e cila mund këtë një loj përshtypje pozitive të një pjesë e njerëzve, se potencohet Kurani, se me tek kanë me demontu fenë pjesë. Fillimisht e kundërshtojnë sunetin, e lënë veç Kurani, që pastaj ta kenë mandet me e demontu edhe vetë Kurani. Edhe ashtu ka ndonë. Këtë që ta njerëzve që kanë thonë fillim, na veç Kurani, s'kemi nevoj për sunetin, tash, folën edhe kundër Kuranit. Tash edhe atë që Kurani e thot, ata nuk e pranojnë. Allahu i madhërisëm, në Kurani fisnik ka përmend dy gjëra. E ka përmend librin edhe ka përmend urtësinë. Këtë djetarët musliman të thënë që libri dhe urtësia është Kurani dhe suneti. Gjithashtu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përmend se mashdon Kurani dhe diçka e ngjashme me të, thënë është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lëm pas vete një gjë, e si përmbani asaj, do të shpëton. Është Kurani dhe suneti. Që në këtë rast e ka bërë Kurani suneti një. Dhe pjesa praktike, namazi, agjërimi, haxhi, këto adhurime, në mungesë të sunetit bëhen të paqarta. Për kohën, vendin, mënyrën, domthon dhe sasinë. Prandaj të thuash ti mjafton Kurani pas sunetit është tendencë për të larguar këto adhurime nga jeta e besimtarit. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të gjeni njerëz të ulur në kulltuqet e tyre, komoditet. E të thënë atë që na e sjell Kurani e marrin. E atë që nuk e sjell Kurani e refuzojnë. E ka për qëllim refuzimin e sunetit. Thot ata le të përgatisin vetes një zjarr në xhenem. Kjo që këta njerëz që i thënë vetes teolog këtë rast janë ushtarë të shejtanit që nëpërmes kësaj thirrje që ndoshta të dikush mund të pasë ndonjë përshtypje të mirë, tentojnë ta demontojnë Islamin pjesë. Fillimisht kundërshtojnë sunetin, pastaj edhe Kur'anin. Në këtë rast, domethënë në këtë formë të largojnë edhe Kur'anin nga jetë e besimtarëve dhe të ngelen muslimanët pa referencat e veta. Kusë Allahu i madhërisëm çdo herë na ka mësuar që na të respektojmë Allahun dhe pejgamberin e tij. Dhe gjë që kemi mos parveshje, t'i kthehemi Allahut dhe pejgamberit të tij. Edhe kemi automatizëm e kupton t'i kthehemi Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo që është thirrje djallëzore e paketuar domethënë në mënyrë pakës më të bukur, më joshëse për të mashtruar dikën që është me ndjerit. Mirë po, fal Zotit, nuk ka ndodhur vetë këtë shekull këtë thirrje, ka pasur në shekull të kaluar, por zëra është zbulu, edhe zëra është demantu, edhe kur një herë ka zonë vend, as të musliman, po as të tjerë, alhamdulillah.